Çështja për dhënien e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe sërish në seancën kuvendore. Deputeti i Frontit Evropian Skënder Rexhepi për këtë tha se nuk dëshiron ta parashtrojë pyetjen ministrit të drejtësisë sepse siç u shpreh, ministri ka një fjalor shovinist dhe nuk meriton t'i drejtohet. Prandaj përgjigje kërkoi nga kryeministri Mickovski. As nuk ja jap luksin ministrit të drejtësisë që unë t'i parashtroj pyetje, sepse konsideroj që fjalori i tij shovinist, i cili mshehet pas patriotizmit brendshëm të rrejshëm të tij, nuk meriton që unë t'i drejtohem atij. Kryeministër, para vetës se kam ligjin i cili është për dhënien e provimit të jurisprudencës. Publikisht ju pyes për opinionin, të më tregoni mua, po opinionit jo mua, se ku në cilin end të këtij ligji shkruan se provimi i jurisprudencës duhet të jepet në gjuhën maqedonase. Kryeministri Mickovski duke cituar kushtetutën u përgjigj se për të mundësuar që provimi i jurisprudencës të jepet në gjuhën shqipe, është e nevojshme që kjo të harmonizohet me ligjin. Ai siguroi se po punohet për zgjidhjen e këtij problemi. Органите на државната власт во Република Македонија службен јазик различен од македонскиот може да се користи во согласност со закон. Ако го читате законот за јазици, ќе дојдете до заклучок дека законот за јазици е лекс генералис, не може да надсинхронизира лекс специјалис како што е правосудниот испит. А ние како влада, бидејќи немам време да ви одговорам целосно, ќе ви кажам на кратко, бараме начин и ќе го најдеме тој начин. Javën e kaluar ministri i drejtësisë në pyetje nëse mbetet në qëndrimin se nuk ka mundësi për të dhënë provim të jurisprudencës në gjuhën shqipe, ai vetëm u përgjigj shkurt se kjo çështje për të është e mbyllur.